Se kështu të kam pyetur të Do tërë. një histori të çmendur seksuale. Po, të ë? lutem. Atëherë, çmenduri seksuale më ka bë vaki një herë kur kam qenë i vogël. Përfundova në New York, edhe me të dashurën e epokës atëherë, ku do ikim, Si e ku do ke emrin? ikim, s'thuhen gjitha. Dhe ishim vërdallë nëpër New York dhe ajo kishte një shokun e vet që jepte limuzinat me qera. Edhe një ditë praktikisht ishte ora 9 e darkës, edhe ishim nëpër Manhattan, edhe ku do ikim, ku s'do ikim, tha pritet se do çojmë, tha, këtë makinën, tha, në depozit. E thash unë, po pastaj, tha, kam 3 orë pushim, tha, dhe në ora 12 darkës po do dal prapë me një klient. Domethënë kishte 3 orë. I thash, "Ok, ta paguajmë", thash, "për këto 3 orë." I thash, "Pse?" tha. "Po do du me vërdallisi", thash, nëpër New York. "Okej", tha. Tha, dhe i thash lekët unë. Tha, "Ku t'iki?" I thash, "Bjeri", thash, "të pesës, katërës, të treshës dhe të dyshës, deri nga 42 e poshtë", i thash, "vuje vërdall." "Po, këta?" Po, lash, tre, thash, vazhdo. E, i mbylla penxherën aty, mbylla derën aty, mbylla derën, hapa këtë përpara, e në i shtriva ato se ti dhe u bë aty krevati i lezetshëm, ajo ka qenë eksperiencë. Me që e deshe. Jo, më pëlqen shumë. Më pëlqen. E fute në Isha sistem, duke a? e përfytyruar. E fute në sistem.